Trik. Tregoja mua me cilat janë kafshët shtëpijake? Janë qeni, pula, qeni, maca. A e dinti që shpën maca? Miau, miau. Bravo. E, a e dinti që Luani është kafshë e egër? Po. Që shpën Luani? Ra. E, dinozauri? A është kafshë e egzistan? Unicorn, I understand. Yo. Kale? Po. Qysh bën kale?